Mevlan Shaba mbetet një ndër personazhet më të ndjekur dhe më të përfolur të showbizit shqiptar, por nuk është vetëm. Në këtë rast, Mevlanin e kemi me Andrean, personazhi I cili I ka ndjekur gjatë gjithë rrugëtimit të tyre brenda në program. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. I ka kritikuar, I ka lavdëruar dhe shumë herë I ka shar. Andrea është rikthyer nga emigrimi dhe tashmë sot është duke intervistuar Mevlanin. Mevlani ka postuar një Insta story në Instagramin e tij ku thot: "Andrea është personi që më ka kritikuar dhe më ka bërë për një lek. Ky thashë themaxhiu, ky personi që vetëm fliste. Të shohim se çfarë ka për të thënë." Ka thënë Mevlani, ndërkohë që Andrea është përgjigjur, tashmë që e kam nga afër, do dua ta njoh më tepër dhe ta intervistoj vetë, se çfarë bisedash kanë bërë, sigurisht që ata të dy do t'i publikojnë në storyt në vijim.